Blut e Shkodrës njoftojnë se është arrestuar Ervis Baba pasi ka kanosur për gjakmarrjen një 57 vjeçar. Sipas policisë dyshohet se 42 vjeçari ka kanosur 57 vjeçarin, i cili rreth 10 vite më parë ka qenë i përfshirë në një aksident rrugor me pasojë vdekjen e vëllait të Ervis Babës. Gjithashtu vjen mega operacioni policor i kuduar sundimi i ligjit për goditjen e veprimtarive kriminale në çdo formë të shfaqjes së tyre. Në Malësi të Madhe u arrestuan një 17 vjeçar dhe u procedua penalisht një 16 vjeçar, sepse posedonin armë, lëndë narkotike dhe sende të tjera të kundërligjshme. Atyri është sekuestruar një armë zjarri Kalashnikov, një armë gjahu, municion luftarak, një mask dhe një sasi lëndë narkotike kanabis sativa. Arma e zjarrit dhe sendet e tjera do të dërgohen në Institutin e Policisë Shkencore për ekspertizë të mëtejshme. Ndërkohë, policia ka arrestuar në flagrancë një 37 vjeçar në Shkodër, pasi vinte baste online me celular. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme, njofton policia.